Kalaja Lezhës do të ndryqohet nga dritat në çdo cep, me zbatimin e projektit elektrik ndryqimi i saj, parashikon në rizhvillimin energjetik dhe artistik me vëmendje të veçantë për elementet identifikuese të Kalas, duke i ushtuar rrjetit të ndryquar të Kalave në të gjithë vendin. Ded Margjoni, specialist në drejtorinë rajonale të trashëgimisë kulturore, tregon më tepër rreth këtij investimi. Me thonë drejtorun e kam prit me shumë gëzim këtë ngjarje që pas një projekti të mirë studiuar dhe të miratuar nga Instituti Monumente do filloj ndryqimi nga firma Excel Electric. Ndryqimi është kryesisht ndryshe nga i pari, sepse tani do tjetë nga poshtë lartë, me lampa që ka një diapazot gjerë ndryqimi, edhe do kapi një perimetr, gjithë perimetrin jashtëm të murit kështjeles, por ka e bukur është sepse ndryqim do kenë edhe ambjendet brenda kështjeles. Ky ndryqim do josh njerëzit nga lartë, që nga fushkruja i josh, i tërheqja, kupto, sepse ka fushpamjet madhe, dhjetë, kështjela Lezhës ka fushpamjet natë madhe në Shqipëri. Edhe nëse nuk dhe gjenë kështjelen të hapur gjatë natës, pra natërra, ka ambjendet bukura rrëthe për qarkë, perimetrit murit, ku mund të rrinë njerëzit, të rrinë edhe natër. Mas 2 muajsh, besoj që përfundon sistemi, duke qenë se edhe infrastruktura energjetike është gati, këtu vinë 3 fazë dhe 1 nullë, që janë bosh, janë pa ngarkesë, kështu që nuk ka ndaj punë, kushe, nuk jam i fushës, nuk e di se sa punë mund të ketë, por gjykoj që nuk ka shumë punë. E veçanta e këtij investimi është se për herë të parë në një objekt të tillë siç është Kalaja Lezhës, do të bëjë që Kalaja jo vetëm të ketë një pamje madhështore, por ajo të mund të vizitohet edhe gjatë natës nga vizitorë të ndryshëm. Ndriçimi përfshin hyrjen e Kalas, ndriçimin e mureve të jashtme dhe objekteve të brendshme me vlerë.